A po, momenti ma i bukri ka qenë finale. Kam shku finale. Për ty? E, ajo, sigurisht. Cili ka qenë momenti ma i bukri? Imi? Po. Tani, dita që kam bërë rrëfimin e që më ka ardhë vajza... Po e normal, na po thënë pjesë lojës, kuadrës lojës. A, pjesë lojës. Ato janë emocione normal, ato... Për lojë, më ka pëlqyer ajo që kemi bërë bashkë me Duksën. Seriozisht? Po. E, ajo ka qenë per. E gëzimi më i madh? Gëzimi më i madh, finalja. Ku, ore, a e kupton ti, se e thash dhe dje, unë e di se ça kam bërë, ose ça kam dashur të transmetoj. Që në mënyrën e të ushqyerit, që në mënyrën e, e rregullit, në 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 të gjitha. Po, ti je Kam dashur të transmetoj veten. Po ti je jashtë që. Sepse në fund fundit unë këtu nuk erdha të bëj lojra, të tregoj sa stratege jam për lojë, se e kam thënë nuk më vlen mua për karrierën time. Kjo gjë është një gjë. Unë kam dashur të tregoj vetveten. Kështu jam unë. Më kupton edhe sigurisht, tash debate do bësh, edhe një lojë do ta bësh, po jo me e pas 100% me qenë loja, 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 loja. Jo, se unë e dija që do ta kisha të vështirë. Unë thash, po, po, ku do rezistoj unë tre muaj, unë mendoja masi muaj do kisha ik prej gocës. Ama mos thuj se edhe ti ki pas pak strategji. Strategji, jo. Ça strategjie kam po pasur? Po strategji, me cilin me bashku pak ma pak. A ki, Ku jam bashku unë me po njëri? Ki vepru me kë jam bashku? Po thosha ki vepru shumë me energji. I vetmi që unë kam bashkëpunuar ke qenë ti. Amo, më falë. Edhe kështu. Më falë me qëllën e. Me njëri tjetër unë s'kam bërë asnjë lloj strategjie. Do më thonë ti je 100% e sigurt se ke vepru sipas energjisë. Të ka pëlqy personi? Po. Unë kam vepru instinktivisht. A unë ma shumë? Me intuit, me trurin tim, si i kam gjykuar gjërat, e dëgjove ça tha Leonora dje? Që tha, kam respekt tha për Hygin se si i studion gjërat. Po, tha. Por atë m'u duk çik e çuditshme, se nuk e kuptun se ça po thoja unë. Kujtuan se po hidhja prap dyshime për janë, s'janë, ndërkohë nuk kishte të bënte fare me këtë. Kishte të bënte me dyshimin, pra një lloj flirtimi, siç do të bësh një keqinterpretim, po themi me Benitën, ose me Elionën, që të flitet, një keqinterpretim me vetëdije për të përflitet edhe kjo. Më kupton? Nuk kam dyshu unë, në asnjë sekond. Unë, unë kam funksionu ma shumë me vendimet se i kam marrë me risk. Unë, do më thonë, vendimet që i kam marrë, i kam, thash, del ku del, du me shku qëta. Do më thonë, unë ma shumë jam kon i vendos. Unë nuk kam intuiv, intuitiv po, ama ma shumë vendimet, tak, Shmo, jo. Ti je, ti je tip agresiv, nuk... Po, jo me E tip. ke në pjesë të karakterit, unë s'jam, dhe unë në jetën e përditshme, unë Po mund të, të të, të të më mbledhësh gjithë jetën kam bërë, as kam bërë 2-3 Po, a debate të je ti da, forta. a je ti dakord se historinë çka ki ti në të kalumen, do më thonë e tregon në Big Brother? Po. E, do sene janë ashta të këqija, do sene janë të mira, por mbi gjitha bili je vetvetja. Këtë kam dash të, të mbaj. Se, dëgjo, publiku nuk është realisht shumë i zgjuar. Të kupton kur e bën gjërat fake, se kuptohet te konsistenca që ke. Unë Te qëndrueshmëria, më kupton? Unë të betohem te ti kam mendu, se tash u çel, tash jena në finale, ta mujna me fol çka don, kam mendu se ti për interes ki nejt me shumë elitar. Jo. Po me shku, Shans. po me shku rrugën e sigurt. Shans. Seriozisht. Po ça sigurie mo burri Po dhe kishi ta mos me marr. nominu, e kishi... Sha edhe po nominimi, nominimi të bën të fortë o vlla. Nuk ka pasur frikë nga nominimi. Nominimi, treshit për sheshit Nominimi të bën të fortë. Ku ta gjesh të të nominojnë dhe ti t'i kalosh, se të tregon edhe ku je në publik. Nominimi nashta treshit për sheshit i kish një mushë. Biles mua më ka bërë dëm që s'më ka nominuar. E di pse? Sepse unë javën e dytë nuk kam pasur mundësi si duket që të, të kemi pak te publiku. Dhe kur u bë votimi për të preferuarin, unë dola e fundit me vota po. për të preferuar. Dhe mua kjo për shembull më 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 stepi pak, më mërziti, thash prit. Më kupton? Kurse në vazhdim pastaj fillon ke një lloj Unë nuk jam fans i qësaj preferuar pa preferuar. Se po të fut me një mendim, po ta hup një farë motivimi me, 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 me performu. Po pra, mua më, më theu ajo. Po. Sepse unë isha, do, do filloja, do, do rritesha në lojë. Unë jam si ti si person. Do rritesha në lojë. Mua ajo sikur më zhyti. Edhe mua, edhe unë jam qështu. Më kupton që edhe te nominimi pastaj, Në qoftë se për shembull unë do isha e nominuar, do më nominonin, po t'i kaloja, unë këtë gjënë që më kishte ndodhur, do ta kaloja fare. Po. Ndërkohë unë kam qenë gjithmonë me dyshimin, a kam pasur impakt apo s'kam pasur impakt. Kur je nominim dhe e kalon, a prit se njerëzit që kanë pro asaj që po bëj unë, të jep motivim, më kupton, të jep më, më shumë. Unë këtë nuk e kam patur. Se kam ngelur, domethënë, dy nominime kam pasur nominim, nominim. Atë herë, edhe pastaj nominimi që bën në fund. Po. Me Labin, me, me kë kam qenë, jo, me kë kam qenë unë, me Arditin, me... Me Labin, me Labinot Haxhiun, doket? Jo, jo. Jo, kur kam qenë në nominim, ka dalë Arditi. Arditi... Kam qenë dhe unë, Jo, ma Alba, ti, Unë, Alba, ti, Labi... Alba, Labinot Haxhiu, unë edhe Arditi. Ajo, qenë po. Po. Kështu që s'kam pasur frikë nga nominimi. Se në fund fundit tregon ku je olla. Unë të thash nominimi është sen se t'jep edhe motivim. Po, patjetër. Mos me të fut në comfort zone. Jo, dhe unë... Absolutisht po. Unë 100% jam i dak... Unë 100% jam pro nominim. Jo, mi hik nominimi. Ore, nominimi të bën të pse quheshin të fort o vlla Labi. Më fal, unë me lojën e Labit vetëm e zgjuar nuk më dukej. Pse quhej lojtar i fortë? Sepse vazhdonte ta mbante publiku. I jepte forcë. Është edhe lojë psikologjike kjo. Shumë. Ça thua? Lojë psikologjike, lojë logjike. Është lojë psikologjike, po duhet jetë brenda etikës dhe rregullave. Po. Dhe respektit për tjetrin. Gjithmonë, gjithmonë kam thonë fair play, na njerëz jena. Unë ta baj një gabim, ti mundesh mu ma qatë gabim, do më thonë me shfrytzu dy muj, por si një mush me thonë atë Ti për shembull, atë që ha, unë nuk e hapa unë faktikisht, ajo ishte e hapur, po Klodi mu sulmua. Ë, ti si mendon që unë e kam bërë për finalen? Kanë. Atë muhabetin e dyshimit për atë që tha Olta. Jo, mushka, po të kallëzoj tash drejt, mushka Më thuj të vërtetën. gjithmonë. Si e mendon? Ti mje, mu, shka më ka dok çudi, çdo sen shka unë e kam thonë, do më thonë kam liftu kundra atinve, ti gjithë i konë pro. Do më thonë, ti gjithë i konë, ja ludo sot qashtu, ja ludo Po. sot qashtu. Pjesën me Sa Ljon- shumë mendoja. Pjesën e Ljonën me Benitën. Po. Pjesën me demaskimin ma shumë si shokë dhe pjesën se këta tre nuk janë qatë shokë të vërtetë. Këto tre unë e kam liftu non-stop. Ti gjithmonë i ki mbrojt, e që aty mendojsha, pse o i ti mbrojt? Pse pe mbron kjo qatë shumë Klodin? S'ka kur fa interesi kjo Klodin. E, atëherë ti ko përmene, tashti edhe e fut Oltën. Do më thonë, Olta ty ti pasa qelë syt, po ti ku mbohe me Jo, unë nuk qikën. thash më qelë syt. Thash më ka futur dyshim. Dyshim, po. Po Dhe ti ku- dyshimi është Po ti kur bone Deri sa shpallesh fajtor, është thjesht Ti dyshim. kur bone më kupton? be qikën, se nuk e ki bo kur, e kuptova se ti Olta ti pasa qelë syt, e mendimi jam Po pra, më ka futur një lloj dyshimi që prit, mos është dhe kështu. Po jo do të thotë që është patjetër kështu. Por ama një dyshim unë e kam. Por unë për finale nuk është se ti mendon për shembull që ai debat do më çonte mua në finale. Jo, bre zemër. Pra nuk ka sens. S'ka sens. Por, Po tash me kështu drejtim por, prime, dje- por, por, është prime lojë edhe kritikë. psikologjike. Qa lojë psikologjike? Që unë nuk dorëzohem. Mos më quani kështu si Jo, a dyshka. Sigur Hygerta do dalë, Hygerta s'ka Unë- bërë lojë, Hygerta ka fjet gjumë. Jo. Jo, jo, unë- Hygerta kur ka hap gojën, e ka hap edhe të ka godit Jo, ballin. Unë e besoj, mendimin unë e kam. Tash o mendimi jem. Që ajo se ti e hape si temë, Nuk e hapa unë, Po ishte e nëse- hapur. e hapur, Nita, Unë atë- thjesht tash e dëgjua Oltën, Po, që tha kështu kështu kështu. po. Unë e besoj, Edhe e fola edhe me Benitën, se edhe Benita i kishte kapur. unë e besoj, Unë s'kam besu kurrë që ata kanë. Jo, unë e besoj... Më shumë se kaq. Nejse, videot, hyki, me gjithë respektin, vid- videot se dolën, e, tash mos mu kona mrena, që që kena po, pis jashtë do ndryshe. Ore, nuk kam dyshu në, Unë aty e në pava- as në orientimin seksual, në Po, asnjë e di, gjë. edhe unë e Thjesht jo. dyshimi ishte mos me vetëdije, Po. Klodi kishte dashur të keq kuptoj. Më kupton, thjesht kaq. Qashtu. Por, se keq kuptohen këtu senet, e di këta shumë mirë. A mojsh men, Sigurisht. a mo, a mojsh men me një prime kur Alba thot Ludo dhe Hygi kur kanë flet bashkë në atë lojën. Po. Kishin se demek unë e ti kena bo, tash ti, ka Po. do, kus, do shikus nështë i besojnë Albës. Por e, e vërtet është e vërtet. Po jo, po. Po pra, nuk ka pse më djeg mua. Po edhe mu s'm ka djeg, na të dytë kena kesh. Po, Por tash ti, ka dy kur se preket. Jo, patjetër, patjetër, patjetër që... E këtu senet kuptohen shumë ndryshe. Ta du të më rujtë, kuptohen shumë ndryshe. A ki po, unë me, me Benitën bashkë, vjen ajo pytja, i një bo zemër, i një bo qelë, se s'di shka erdh ajo pytja. Dhe me ha, këta dy tash një pasën, a të kuptu? Osht shumë këtu, osht më çudit. Por shikust, shikust jashtë shofin sene ndryshe. E, mirë, mirë. E di si të analizojnë, si tha Eleonora dite. Edhe qerpikun e syrit ju a shofim, tha. Edhe qerpikun e syrit. Që ta është, që ta është, që ta është në ky Big Brother shumë, se është në reality, do më thonë, këtë shifën senet, aj tu lujt fals, aj tu baj gara, aj tu kesh, aj të nguc, aj të nguc me tendencë, as e të nguc, as... Gjitha më shifet se shifet edhe gjuha e trupit edhe mimika. Po qërë, ti more dje kritik, por ti e kalove. Dëgjo, unë mora kritik, kam përshtypjen, nuk më kanë kuptuar. Më kupton, kanë kujtuar se po, po thoja që dyshoja në, në, sepse më thoshin gjithë kohës, që në qoftë se ky e ka bërë, atëherë i bie që dhe Londrimi. Po jo, më vlla, jo. Jo, që ty s'ka logjike, po vjen keq. Nuk ka, pra, nuk po thoja. Ore, nuk po thoja këtë, unë po thoja, Klodi, duke qenë djalë i bukur, i hedhur, e ka shikimin, e ka buzëqeshjen e tjerë e tjerë, mos ka dashur vetë të keqinterpretohet. Më kupton? Thjesht për zhurmë. Zhurmë. Thjesht kaq. Po jo që ka diçka, sepse energjia që thoshte Olta, po, unë e kam parë. Prandaj e kam mbrojt. Një ditë Klodi thot, në Itali kjo kurrfar problemi s'i shkon. Po, Do me po, thonë, kjo me mentalitet italis po, ka pra, Po pra, prandaj po them. Këtë thash vetëm. Thjesht. Këta kam thonë edhe fillim. Zhurmë. Këta kam thonë. Asgjë më shumë. Këta kam thonë fillim. Me të vërtet Hygi, na, për shembull, shqiptarët e, e Kosovës jena bashkë Zvicër, na jena ma të afërt Kosovës. E në Itali se janë shkept shumë, janë ma shumë me mentalitet italian. A je tu kuptu? Po. E që ata Klodi s'e kuptoj, ku nësë dojsha ja, që nuk e kupton publiku këtë. Ha? Edhe unë vetë, për shembull, nuk di. A na jena shumë të lidhët me, me Kosovën, na të Zvicrës. Se na, na dhe me, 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 me të Kosovës rrina bashk, dalmi, ba... unë a beson se unë me shqiptar jam rrit. Unë s'jam rrit me zvicran. Unë shok zvicran pak kam. Edhe ata s'un i ban shok. Dëgjo, unë jam partizane e jetës siç do ti ta bësh. Pa komplekse. Pa komplekse. Pa komplekse. Edhe në këtë pikë... Jo, kur ki komplekse jeta jote mo, bye bye. A din sa vun ti kur je i komplekse? Pikërisht. Kështu që... Unë mendova dje se ti morre kritik se demek ti e hape një temë shka u kry. Ja, ja. Qifi tashti, qifi tashti, këta dy ju kanë da Elionës. Unë e pi tham, falë, jo të tretin në faj. Nuk ka veç Eliona në faj. Jo, jo, sigurisht se është vetëm Eliona. Është idiotime, dhe që se ti tre mundë se pas na pas, se ti pas i pas qëllime ndryshe. Po. Të më falë, unë s'jam i aftë. Jo, ashtu është. Po. Ashtu është. Është me gjithë respektin. Po mirë, ato që po themi, ke ndjerë ti më shumë se sa ajo batutat e Eliona? Qysh? Ke ndjerë më shumë? Qaj batuta këtu? Po. Më shumë se aq. Une? Po. A do me të kallzu diçka drejt? Po. Une zbuta psikologjisht. Shkova thash lele, se s'ka, a din ti qysh? Jo, jo. Jo atë, hiqe atë batut. Po themi, diçka më shumë, një, një shikim, një, këtë gjë, një gjest, një... Te une? Jo, te Eliona, ke parë, ndaj te? Kur e fitoj finalen, mu dok se tu më afru diqysh një mënyrë ndryshe si para finales. Ah, okej. Edhe s'e kuptova pse. E ke, e ke parë, do? Po, mu dok çudi, ka qenë jashtë, ka qenë këtu dhe ma jep këni të keshme, ma jep këni të keshme diqysh si ej, ti në rregull, unë me ty, a din diqysh si, s'ma rroki. Atëherë, kur, ku kem këtu, e ma tha qatë fjalë, Zotën po të baj be, doshta me zbut vetë, se nuk jam aq person, se si be, keni në ja, ja, që ashtu është, pa. Por, Aty e tregu super a, po, fair. e, a, po se kisha mujt me shfrytzu, të hongësha krejt. Po, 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 pa tjetër, s'bëhet fjalë. Ore, Big Brother është edhe shfrytëzim situatash, ë? Po, pus. A ki kuptu edhe ti qata? Çka thash tash? Po. Se mu afru të qysh si ndryshe? Po a kemi pasur gjëra të tilla bashkë? Mu m'u duk çudi. Thash ka u bo, marë tash ka u bo, kjo tash me mu super nice. Qysh ti të rash tash tri muj shka s'më thonë, prajme, anena, në shmajtë, në djathte, qujtë kështu e... Po pra, atëherë pas ka një lloj game drive. Jo, a din shka ka kjo? Pra, në momentin që ti arrin finalen dhe fillon mendon për finalistin tjetër, atëherë e paske sensin e lojës. Po normal, marë, mm. pse shka kujtove? Po jo, po se deri tani po thoshin s'është lojtar, s'është lojtar. Kur i ka hi kësoj në loja në gjak? Qatë moment se u shpall favorite. U kry puna, edhe ka kuptu se e po vlerësohet. Ne, ajo është mbështet, po, është mbështetje e madhe ajo. Atë ka thonë, oh, a në fillim kjo ka ardhë veç për famë, ka ardhë audiencën me, kjo s'ka ardhë me fitu në fillim Big Brother, sa është... Ne, s'është as kujo Eliona, ka një menaxher kështë atë të mrapa. Me gjithë respektin, ta ki edhe menaxher Michael Jacksonin, me menaxherin e Michael Jacksonit, ti jo, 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 prit se, jo se është edhe puna që bën ai që të menaxhon rrjetet sociale jashtë, mos e fut kot. Dakord me ty, mm. edhe unë i kam, po në fund ditës duhet me performu. I kam, po. po Mua ma bën Besa për shembull, kurse asaj ajo ka një një profesionist. Edhe njerë, po, pa performancë, valla harraje. Valla harraje. Pa performancë harraje. Eliona, Eliona ka pas mas shumë ti fat. Sjell e pështjellë qysh dush. Treshin për shtesh, këta dy si mbështetje, Labin ofendim. A beson? Labi, po. A Labi beson? e ka pranu vetë. A beson? I thësha Labit leje, mo. Tha një tri orë ka lanë. Po ishte me iden, Labi ka qenë me iden që t'i gjuhen favoritit, më kupton? Po, po. Por mënyra se si i gjuhe ishte pa lidhje. Amo, a beson se kjo i ka thonë Labit shpesh? Labi, se s'më nguc, Labi. E lypke. Ta, po i intereson. Qysh po nuk e intereson? Edhe mos harro Hygi, pjesën e historisë kjo u mësu dhe jashtë me mbrojt. S'ka qenë qaq shumë zor me mbrojt edhe mrena. A je dakord qëtu? Po. A je tu kuptu? Po. Pjesën e historisë, kjo ka mbrojt jashtë shumë bukur, ja jap dorën, edhe ka ditë me menaxhu mrena edhe ma bukur. Po. E, ajo po se ka qenë Labi, big point për Elionën ka qenë, me gjithë respektin. Jo, pa tjetër, a s'e mohon njeri, edhe ajo vetë s'e mohon atë. Plus, me Labin, me Labin një, me Labin një, me, me Fjollën dy. Lumi aj se ka hinë, sani ma i ka lajshmi. A je dakord? Lëre, Labi ka bërë, unë ja thash, kush ta ka zgjedhë strategji t'ka marrë më qafë. Labi u konë ma i ka lajshmi me hinë debate me ta. Se as dikin shmajt, as djathtë. Por Labi, Elionia ka po harën Labit. Po, Se kur një 19 vjeçare e mbron veten me një 45 vjeçar, atë ti normal se del në publik e fort. Po, po, pa tjetër. Ore, publiku është me, me, me viktimën. Ose është me më dobtin. A mundesh me ma kallzu ti mu shta se ti rri në Kosovë në Shqipëri? Pse na kena dhimt shumë? Por do njerëzi Se janë shnosh. Ja, ja, mos ja fut kot tani. Po, dhimt. Po, sigurisht që do të kesh dhimt. Po, dhimt. Nuk është pak ajo që ka kalu Eliona, mos ja fut kot. Me gjithë respekt, nuk jam tu thonë Elionën, jam tu folë për gjithë. Po jemi njerëz, vëlla, jemi human. Okej, po dhimt, dhimt. Jemi njerëz, jemi sanguin, ne jemi popull sanguin. Nuk jemi popull i ftohtë. Emocione, na e kena, po. Një, një... A, Ludo. Njerëzit, do më thonë, njerëz, sanguin do më thonë njerëzit dishëm. Sanguin do të thotë... Njerëzit butë. Po, njerëz që e ndjejnë Okej. gjërat, nuk janë të ftohtë si gjerman, për shembull. Okej, dhe si amerikanë. Po. Okej, po të vesë me ty. Ne jemi si popull i tillë. Po. Unë jam dakord me ty se unë, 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 shoqen teme e kam human, o zgjedh në Zvicër, humaniste, po, po. Mënyrën qysh nimon ajo, e mënyrën qysh na nimojna më doket çudi. Se për shembull, ka pas raste që ja kanë lyp për shembull do do lek, do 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 do, do më thonë do të Ukrainës kanë lyp pare. Kur s'i kanë mhm. çu? I kanë çu ndim. A je tu kuptu? E kuptoj, po. E. Unë du me thonë, dhimt, dhimt, kur ki dhimt për dikan. Gjynaf që themi. Sa gjynaf, që gjynaf, unë që psikologjinë e gjynafit s'jam tu mujtë me kuptu te na pse e kena. Se jemi popull, ta thash, sanguin, i ndjejmë gjërat, e ndjejmë dhe emocionin, e ndjejmë edhe edhe dhimbjen, edhe dashurinë e ndjejmë më fort, edhe urrejtjen e ndjejmë më fort, po, edhe hakmarrjen e ndjejmë më fort, gjithë emocionet i ndjejmë më fort. Më fort. Jemi. Popull, ore, është gjaku i tillë. Jemi Ballkanas në fund fundit. A është në kjo mirë a keq? Me njeh çdo emocion ma fort. Mua më pëlqen. Unë nuk i du njerëzit e ftohtë. Po, ftohtë, po kursi. Nuk... Ja. Qata unë në Zvicran shokë s'më kam. Se janë shumë të ftoftë. S'munësh me bo shok. Janë dy qysh shumë. Unë kam pas një shumë vite përpara, një shok ishte në Amerikë ai edhe e dashura e vet për shembull, nuk e konceptonte dot pse ai u dërgonte lek familjes. Po. E kupton? Po. Edhe nuk më kupton thoshte, sado që ja shpjegoj, po, nuk më kupton. Se për vetë vetës së në marrë po, e nuk se konceptojnë ata po, fare. Po, qysh minimum, pse minimum? Jo, pse duhet t'i dërgosh ti? E kupton? Se ne për babë e nonë, për vlla e motër të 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 shqyejmë. Atë nuk, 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 nuk ka fjalë, na, na, në na të thonë edhe, të më thonë, na si popull, jena shumë popull empat, kem dhimt për njerëzit që kanë vujt, Por, Shtash e kuptova shumë mirë, domethënë, çdo emocion shka kena na, ne e ndjejmë, po. E ndjejmë ma shumë. Po. Ka logjike kjo. Ka logjikë, po kështu është, ta them unë. Edhe xhelozinë? Gjitha, o gjitha, gjitha llojet e emocioneve. Çdo lloj po, emocioni ne ndjejmë më shumë. Ti për shembull pesë emocione e ki të rona, e ki dashninë, xhelozinë, e ki inatin, edhe ajo emocion, e ki guximin. Hakmarrjen. Hakmarrja është në, po, hakmarrja, guximi është një emocion, edhe frika është një emocion. Po, po. jo, për frikë, nuk do isha dakord. Pse frika s'është emocion? Po, frika s'do ta quaja emocion. Çka frika? Frikën do ta, do ta quaja... Ma shumë... Imagine, imagine. Po, domethënë, diçka që ka të bëjë... Me trurin. Po, lidhet me njëherë me emocionin. Jo, si, si, si gjendje... Gjendje alerti më shumë, se sa si emocion. Shumë e ki shumë e ma ke tregu, definitiv qashtu. Na çdo sen e ndjem shumë ma ron po. si popull tjerë. Kemi... Inati kemi. Kemi gjakun, na vlon neve. Të jemi shqiptarë. Na vlon gjaku për çdo gjë. Ato tuajt i ke, nuk e di, unë, për shembull, unë vetë, me jetu jashtë, nuk jetoj dot. Ja. S'ka shans. Kaloj në depresion. Janë ma... Vetëm nga mënyra të sjellurit. Ja, janë ma të ftohtë. S'mundem, valla. Janë ma të ftohtë. Po ti ki pas Zvicrani ti punon 50 vjet për një firmë, mas kur ta kryn, ta fal një orë për 500 euro. Ai mirupafshim. Ai mirupafshim. Si? Rijen. Po. E pse mu low battery, ma paska dhonë gabim. S'e di mos e keni ngatru. Mos ka dhënë të fikura. Si? Arditi u gëzu për ty. Jam e sigur që është gëzuar. Për grujen. Dhe jo vetëm Arditi. Kush tjetër? Edhe Sasa do jetë gëzuar shumë, edhe Kushtrimi do jetë gëzuar, po, Dolce patjetër, kush e di si, ka, si është hedhur përpjetë. Edi u gëzu. Edi. Kush tjetër? Po. Edhe motrat u gëzon, doket edhe motrat. Gocat mira, shumë. Shumë. Zor u konë, me dy motra, unë kurrë s'e kisha bo. Jo, pse? Unë me vllavin tem Big E di ç'do të thotë të kesh dy fronte, loje? Jo, jo. Se fut ka. Shumë zor. Unë po foli pjesë strategjisë o shumë zor. Jo, jo. O, Ke dy, o, o, Ludo, ti ke një gojë, po. një tru, edhe një ambient ku mund të jesh fizikisht. Po. Ato ishin dy. Po, po. Ça thua? Amo duhet dyjat me qenë një mendim. Jo, jo, nuk është një mendim, se secila ka karakterin e vet. Po, ama... Unë kisha një... Ndoshta duhej një ndërlidhje. Një lloj strategjie midis të dyjave. Po edhe mund ta kenë bërë. E dihet. Ça kanë caktu me njëra tjetrën, ça do sulmoj unë, ça do sulmosh ti. Nëse ato Edhe tëra- nuk sollën pak, mos ja fut kot. Edhe te në gjysë finale shkun. Po, I rrëzun nuk dy shkun lut- kot. I rrëzun dy lojtar, Nuk shkun kot. i rrëzun dy lojtar se kanë qenë për fillimit. Patjetër. Duhet me vlerësu. Jo, ndonë labi... Ah, jo, kushtrimi s'ka qenë me goca. Ja, me goca ka qenë Labinotin e Po, Labinoti ka dalë edhe Arditi. Pikërisht pra, ato humbën fillim, ato dy javët, Nita që kishte probleme pa gjumësinë, Po, edhe kjo me Aurora që rrinte më shumë me kushtrimin. Po është interesant puna Bigut. 2-3 dit, 4 dit, hupe, me, me një herë del për loje. Po, Po kjo dhe jashtë. Ti, nja 3-4 dit, 5 dit, mos performo, me një herë ti ndrysh, ndryshon, do më thonë, ndryshon loja, ndryshon, ndryshon jeta, ndryshon çdo sen. pa tjetër. Unë i thosha Edit, thosha, o Edi. Ore, një dinamik të ndryshon komplet, ore. Unë i Një, thash- një. Unë, unë i thosha Edit për dit. O Edi, mos mendo se duhet me performu, thoj, hajta dal ka dale, hajta dal ka dale. Jo, me thënë të drejtën, ë, një nga këto strategjitë e mia ka qenë mos të hyja fort që në fillim. Sepse duke ditur edhe kushtet e mia, në kuptimin që do ta kisha shumë problem nga ana psikologjike pjesën e ndarjes nga vajza, merakut, e tjerë e tjerë, po të hyja fort që në fillim, do vinte një moment do bëja crash. Po, e, a di për shka, se maratoni, maratoni fitohet, fikon gjithmonë jetë ka fundi. Nuk Ama fitohet kam qëllim. pas një gjë që besoj se më ka ndihmuar që kam qenë e qëndrueshme në atë që kam menduar ose qasjet e mia. Nëse kam ndryshuar diçka e kam ndryshuar për shkak të një një fakti shumë të rëndësishëm, jo kot, se a shumë intereson ose a shumë duhet loja. A strategjia ime ka qenë dit për dit prit zeros me nis. Dit Po, e ke pas shumë të mirë, po ti ke pas tjetër strategji. gjithmonë. Unë sa u çojsha thosha sot ja kam nis prit zeros, dje s'më intereson. Pavarësisht a del mira keq, prit zeros. Po këta kam edhe jashtë. Mu nuk më intereson e kalumja. Seriozisht, edhe jashtë e kam. Qatë moment se të qona gjithë prit zeros. Performoj prit zeros. Nuk më intereson çka kam bo, çka s'kam bo, se e kalumja ka Po, patjetër. Qeti, kalume tonë s'ta përmen kërkush, sot jenë finale. Veç unë jam 100% i sigurt ti ki pas shumë vota prej njerëzve se kanë shiku televizorin.